i ngusht i Luiz Ejllit bashkohet në Big Brother VIP bashk me të për të mposhtur Oltën dhe Bledi Manen. Shok prej vitesh, tam Brahimi dhe Luizi tashmë janë të patyeshëm. Dihet tashmë se jo vetëm kaq, por tam Brahimi është një ndër miqt më të mirë të tij. Jo vetëm kaq, ato e kanë treguar dhe më herët se kanë një miqësi mjaft të mirë me njëri tjetrin dhe kjo duket.